Këtë dik e nisi me Gjensiljon, ajo dhe Elin Elbe shkuan forcat për të sjell A e ke provu, me tekst nga reperi cili bëri dhe melodin. Producent është Plum Beats, ndërsa Ana Vizuele u realizua nga Full Moon Production. Sirenierin ban titullin bashkëpunimi radhës që solle, Lumi Bi Singulare Qeli Klipa. Producenti kësaj prurje të re është SBS Entertainment, nërsa Ana Vizuele ju besua Valona Ziret. Kalon tani tek paralajmërimet për projekte të reja. E nisi me Kidën, e cila për mes rrjetit social Instagram ka njoftuar që së shpejti vjen me risi. Nëntori do të jetë muaj i fatit për të. Këngët që i ka incizuar gjatë kësaj kohë janë të gatshme për publikim, e madje fansat mezi po e presin albumin Orhideas. Me risi do të vijë dhe Castro. Në një prononcim për në Zuma i ka zbuluar se ka gati një album që pritë të aplasoj në trag në nëntor. Përveç si solist, reperi do të bashkoj forcat për të publikuar edhe dueta. Zona.